Nga entja javës ardhshme, Armando Prenga, deputeti i përjashtuar nga grupi parlamentar socialist, do t'i ndjek seancat nga kuvendi dhe jo nga televizori, si që kishte bërë deri më tani. Ndryshimi i vendimit të gjykatës lartë nga rreth shtëpie në detyrim paraqitje i rikthen të drejtën Prengës të ushtroi mandatin e deputetit të fituar në qarkun e Lezhës. Ndërkohë nuk u pranua gjykimi i shkurtuar dhe u la në fuqi kërkesa e organit akuzës, teksa deputeti duhet të paraqitet në polici çdo të hënë orën 10. Avokati mbrojtës Max Haxhia kërkoi gjykim të shkurtuar për klientin e tij, pasi në këtë mënyrë ulen edhe shpenzimet gjyqësore. E vetja gjë që neve e ushtruam ishte thjesht për ekonomizimin e procesit të sa më shpejt. Unë nuk di që të ketë ndonjë vendim të komisionit mandateve që është hequr mandati zotit Prengës, kështu që ai është një deputet si gjithë tjerë dhe do ta ushtrojë të drejtën e tij për të marrë pjesë në seancën e parlamentit. Prokuroria ka ngritur 3 akuza ndaj Armando Prengës: armbajtje paleje, plagosje lekt me dashje dhe kanosje. Prenga akuzohet për ngjarjen e ndodhur përpara komisariatit Kurbinit, kur u konfliktua me pjesëtar të familjes Cali. Sipas akuzës, konflikti mes dy familjeve ka nisur për shkak të mosmarrveshjeve në shfrytëzimin e lagunës së Patokut.